Sot shkojna te vorret, s'ta livrit hiç, hiç, hiç. Shkojna te vorret, muhabet dunjaje. Shkojna te vorret, keshin. A e kuptoni çfarë realiteti? Ne shkojna te vorret, ven sa mu dridh, se e menon se edhe unë një ditë kam m'u shtri qaty, ky njeri veç pret hoxha ta shkurtoje sa ma shpejt t'i boja ato që i ban hoxha te vorret e të shkojna ne dalna. Ka thonë një dijetar, kam prezantu nëpër xhenaze dhe vorrime. Kam prezantu në shumë xhenaze dhe vorrime, thot kur i kena përcjell njerëzit mi varros, s'kena mujt me dallu kush a familja e të vdekmit se kejt kajshmi. Kur jena kon nëpër varrime, në kohën e atij dijetarit, thot kur i kena varros njerëzit, s'ka mujt me dallu kush a baba, kush a djali, kush a fëmija i atij që ka dek, ose i asaj që ka dek, thot se kejt kajshmi. A realiteti sot qysh është? Sot shkojna te vorret, s'ta livrit hiç, hiç, hiç. Shkojna ne te vorret, pinë cigare. Shkojna te vorret, muhabet dunjaje. Shkojna te vorret, keshin. A e kuptoni çfarë realiteti? Ne shkojna te vorret, ven sa mu dridh, se e menon se edhe unë një ditë kam m'u shtri qaty, ky njeri veç pret hoxha ta shkurtoje sa ma shpejt t'i boja ato që i ban hoxha te vorret e të shkojna ne dalna. Nuk shkon te vorret me kujtu realitetin se dita ditës, Çdo moment që kena tu thonë që këtë ligjëratë, jam tu hangër edhe unë edhe ju kohës tonë. Jena tu shku te Allahu azze ve xhel dita ditës. Nuk e kupton realitetin.